Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Agravon situata në shtëpinë e famshme. Ja çfarë ndodhi orët e para të mëngjesit. Me sa duket nuk ka qenë një natë e rehatshme për banorët e shtëpisë më të famshme. Në orët e para të mëngjesit, Danja, Valbona, Loredana dhe Egli kanë bërë disa nga banorët me miell, njëri ndër ta ishte dhe Gjesti. Teksa këngëtari ishte në gjumë dhe vëren se po e gjuajnë me miell, ai ka bërë të njëjtin veprim duke i gjuajtur ata me mbrapsht me miell. Situata ka agravuar aq shumë sa e gjithë shtëpia është bërë me miell. Vëllai i madh organizoi menjëherë që vajzat duhet të pastrojnë urgjentisht ambientin.